Skandali me rastën e klinikës onkologjisë në Shkup, i cili tronditi opinionin vitin e kaluar, pasi u zbulua se është krijuar rjet kriminal për rishitjen e barnave të shtrejta për persona që vuajnë nga kanceri, është ende në hetim. Tashmë një vit prokuroria ka kryer kontrole të një pasnjëshme në klinik. Në fund të janarit të këtij viti ishte nisur procedura hetimore ndaj 5 personave për kishpërdorime në klinikën e onkologjisë. Deri më sot, hetimet për rastin janë ende në vazhdim dhe akoma nuk ka akuza konkrete për të dyshuarit. Lidhur me rastin për të cilin kemi shfaqur interesim, hetimet janë duke vazhduar me urdhër të prokurorit publik, ekspertiza mjekësore është duke u kryer jashtë vendit. Akoma nuk janë marrë rezultatet konkrete, thon nga prokuroria themelore publike. Procedura hetimore, të cilën prokuroria e ka hapur më 31 janar, zhvillohet ndaj 5 personave, përkatësisht ndaj ish-drejtorëve Nino Vasev dhe Nehat Nuhi, si dhe ndaj 3 mjekëve onkolog. Ekspertiza mjekësore, të cilët ende priten për vazhdimin e procedurës, po kryen në Sloveni, ndërsa deri atëherë pacientët dhe familjet e tyre do të vazhdojnë të kërkojnë përgjigje të drejtësisë. Gjatë vitit të kaluar organizuan disa protesta para qeverisë, por edhe para prokurorisë, ku vetë pacientët e klinikës së onkologjisë kërkuan përgjigje për akuzat për abuzim me barna që për ta do të thotë jetë. Për këtë rast në kuvent u krijua komisioni hetimor, por edhe ai dështoi sepse deputetët nga radhët e LSDM-s në atë kohë nuk i njehnin konkluzionet e nxjerra nga komisioni. Kryetarja e komisionit, Rashela Mizrahi nga VMRO DPMNE-a, prezantoi konkluzionet e punës së komisionit dhe tha se përgjithësia politike është përcaktuar edhe te ish-ministri i shëndetësisë Venko Filipçe, ish-drejtorët e spitalit Stevo Kërstevski, por edhe te ish-drejtorët e fondit të sigurimeve shëndetësore Faton Ameti. Klinika onkologjisë ka borxh të regjistruar për 650 milion denarve. Struktura aktuale udhëheqëse ka premtuar se do të kërkon zgjidhje përmes fondit të sigurimeve shëndetësore, ndërkohë nga Ministria e Financave këtë vit është paraqitur buxhet më i madh për këtë klinik, si pasojë e rritjes së numrit të pacientëve që janë të prekur nga kanceri.